pyetja ky është raportimi i parë i Komisionit të Organizimit dhe Kontrollit të Operacioneve Elektorale. Në fakt, ju informuam fillimisht që të bënim një raportim të parë dhe të gjithë komision, po ka pasur aq shumë fluks në qendrat e votimit dhe ndryshon në nivelin pjesëmarrjes në qendrat e votimit në gjithë Shqipërinë. Interesi i demokratëve është shumë i lartë për të votuar. Është një nga ditët më të rëndësishme në historinë e pluralizmit, politik në Shqipëri. Vetë antarët e Partisë Demokratike tashmë kanë vendosur që të votojnë për ratifikimin e vendimit numër 6 të kuvendit kombëtar për shkarkimin e Lulzim Bashës. Unë jam këtu për t'ju raportuar të dhënat e para që vijnë nga qendrat e votimit, janë 107 qendra votimi në të gjithë Shqipërinë. Ka rrethë gjata, duhet t'ju them, ndaj edhe ka dhe qytetarë që mund presin me orë të tëra. Por deri nga ora 11:30, raportimet si pas qarqeve janë këto. Në qarkun Shkodër, 1.080 persona kanë votuar, në qarkun Lezhë, 1.100, në qarkun Kukës, 915, në qarkun Dibër, 528, në qarkun Durrës, 1.191, në qarkun Tiranë, 2.566, në qarkun Elbasan, 731, në qarkun Berat, 251, në qarkun Korçë, 855, në qarkun Fier, 1.535, në qarkun Gjirokastër, 485, dhe në qarkun Vlorë, 423. Në total, deri nga ora 11:30, kanë votuar 11.680 demokrat. E përsëris që në çdo qendër, pothuajse në të gjitha qendrat e votimit ka fluks, dhe tani që neve flasim, basi unë mora kohë për të votuar, ky numër duhet të jetë edhe më i lartë se sa ky që kemi raportuar. Besoj që në raportimet e tjera do të kemi edhe shifra të tjera më të përafërta me nivelin komisionit, zonja Vogshi. Tani për tani gjithë komisioni, sikurse e shihni, është në terren. Jemi në qendra të ndryshme të votimit dhe po flas për komisionin e rithemelimit të Partisë Demokratike së bashku me komisionin për organizimin dhe kontrollin e operacioneve elektorale. Jemi të gjithë në terren, marrim shifrat, i rakordojmë dhe njëri prej nesh pastaj do të ju raportoj. Do t'ju njoftojmë rast pas rasti sepse edhe raportimet do bëhen siç u bë kjo për shembull, mbasi u verifikua që çdo gjë ishte në rregull në njësinë numër 5, do t'ju raportojmë paraprakisht për vendin e raportimit të raportimit të dytë. Rezultatin final nga Partia Demokratike do ta prezantoni? Do t'ju njoftojmë. Se kemi një info të tillë. Do t'ju njoftojmë. Do t'ju njoftojmë rast pas rasti. Sapo do t'ju njoftojmë edhe për raportimin e dytë dhe për vendin nga do bëhet raportimi i dytë dhe kështu me radhë për raportimin e tretë dhe raportimin e fundit dhe për raportimin e fundit do t'ju raportojmë para, do t'ju informojmë paraprakisht se nga për të dhëna presidente, zonja. Dgjoj, ka pasur raportime nga komisionerët tan dhe nga strukturat e Partisë Demokratike, ka pasur raportime për incidente. Kanë qenë incidente në fakt të izoluara, pra jo në masë, që dëshmojnë që edhe Rama, edhe Basha kanë dashur ta pengojnë, sepse kemi informacione që kanë qenë edhe të porositur nga Basha, po edhe të porositur nga Rama, si që rasti Cakranit, që duan të pengojnë procesin e votimit për referendumin, që është një ngjarje pa precedent, jo vetëm në historinë e politikës shqiptare, por edhe në historinë e politikës ndërkombëtare. Por ju siguroj që asgjë, askush nuk mund të ndalë vullnetin e demokratëve për të shkarkuar Lulzim Bashën. Janë denoncuar këtë një fokus? Janë denoncuar publikisht, mediatikisht, po do të ndiqet çdo procedurë ligjore. Si janë gjetur emrat e antarëve? Nuk kemi raportime, kemi deri më tani komisionet ato kur nuk kanë pasur emra nuk kanë pranuar që t'i lejojnë që të votojnë. Në raste të tjera, sipas një udhëzimi që është përndar nga komisioni,
që ndjek referendumin. Deri më tani kemi informacione që udhëzimi që ne kemi dërguar po respektohet pik më pik dhe nuk ka pasur asnjë pengesë nga asnjë demokrat që nuk është lejuar që të votojë. Faleminderit. Faleminderit juve. Flora, kishu në 500 votues, për shkak të informacionit që ka qenë në fund, por në total janë 11680 vota për sa i përket gjithë procesit të votimit në të gjitha qarqet e vendit tonë. Mëtej, për sa i përket deklaratës së zonës Vogël, që duke bërë një koment pak në atë i cili ka qenë kryefjala, për sa i përket gjithë këtyre muajve të fundit në një lloj bashkëpunimi, ka quajtur atë mes Krye Demokratit Muzin Basha dhe Edi Rama, të cilat sa ta kanë tentuar të ndalojnë apo më saktë të cënojnë këtë proces i cili po vijon në mbar vendit. Deri më tani sipas tyre ka pasur disa incidente, një prej tyre pas edhe ai transmetuar edhe topull, por informacionet pra pasaj përket të fieri, por ne në një që tjera në të cilat ka përmendje braste do të rishiet e gjithë situata pasaj përket në gjithë vendin, në përfundim të gjithë procesit përmendje braste, sigurisht do të jetë po zonja Vokshi pak në sipas asaj që na bërë të në kuptoj me deklaratën e saj, e cila do të bëjë më tej shifrat të ndyrtare pasaj përket gjithë procesit të votimit përfundimtar, por këto pas shifrat ndryshojnë nga momenti në moment, mund të jenë vetëm 9 minuta, pra që ka qenë deklarata e zonës Vokshi ka pasur një numër të votuesve të cilët janë drejtuar fletet e papastëve të votimit ndaj shifrat nga të cilat ne përmendëm ishin deri në momentin të cilin vëmë dje më pas tashmë ka ndryshuar, por paraprakisht pra ai është i gjithë informacioni për sa i përket numrit të personave të cilët kanë vendosur votuar. Është vija përmenda afro 10,700. Por për sa i përket dhe minuta e pra, praktikisht me gjithë